A kanë ndryshu kushtrimi Shumë Për që shkanë ndryshu? Unë e tham hitë s'kom dhe zhujnë njëti njerë jam Kënë ndryshu shumë Dhe që jam trash pak Pak poje trash po më dhe hitë do gjeste shumë të forta Hajde luj që që ko mori shyret o e kalle krejt za pas gale Kshire kshire o për e si të do kallu kallu Kanë njerë po më të kështë veli imja Të do shurme që jam këtu me një djali i cili i thot veti shumë patriot Kapuqin e bardh nuk e hjek ku do që shkon Ka zërë shqipon që ashtu vënoj mirë Shë ke emrin? Elvis Elvis? Ku ku Elvis Prisli? Unë e kësh Elvis Prisli? Elvis ku shi? Ademaj Aha, Ademaj, Elvis i Ademaj Edhe respekt e shumë për kushtrimi Elvis, thove që u mje shumë ku A ka ndryshu kushtrimi? Shumë Për që shka ndryshu? Unë e tham hitë s'kom dhe zhujnë njëti njerë jam Kje ndryshu shumë Dhe që jam trash pak Pak poje trash po më dhe hitë dhe gjeste shumë të forta Dhe respekte shumë Elvis, ti që ka i qa po haqë i rritë që ka shumë? A, po tash, nuk rënje një loj, vetëm ndryshot e rritet Për i men? Zanati ku nuk rrohet Ja, u kikimën e ndrën, po zanatin se herën Kur, vëlla A di me kënu? Ja A di me recitu? Në rras më recituar se... A di me këcy? Me këcy, po... Këtë hajde, hajde që më pëta fleko... Hajde luj që që ko mori shyret o e kalle krejt za pas gale zër... Kshire, kshire, o të kallu, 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 vallahi e kalle... Ha, kshit dreshtet, po mirë po këtëshe... Ka njerë po më të kështë velimja... A, dhe kësho velimja? Velimja o që kam i radies e dyta e martu me ljup qëtë pashtë...